Lufta që po zhvillohet në Ukrainë po jep efekte të drejtë për drejta edhe në sektorin e turizmit në Durrës. Në këtë prag sezoni turistik, situata nuk duket optimiste. Eduard Gjepa, kryetari i Shoqatës së Hotelerisë Turizmit, e shpjegon këtë me faktin se vitin e kaluar 40% e turistëve të huaj kanë qenë ukrainas, rus dhe polak. Ndaj, ajo çfarë po ndodh i ka penalizuar shumë. Që pas pandemis është prish prak paga i regulli i prenotimeve, i cili ka qenë i mbyllur shumë herët që në shkurt që në mars, tani është afru shumë koha e prenotimeve, dhe më dhënë afër sezonit. Këtë vit kemi dhe një gjë tjetër veçantë, kemi fillimin e një konflikti në Ukrainë, ku vjetë paktën gati 40% e turistëve në Shqipëri kanë qenë nga Ukraina, Bielorusia dhe Polonia. Mendojmë që ky vit do jetë pak i vështirë për turizmin sepse ky kontingjent turistësh nuk besoj që do jetë. Nga ana tjetër, edhe rritja e shfrenuar e çmimeve të karburanteve është një goditje për këtë sektor, sidomos çmimi i gazit, i cili përdoret gjerësisht në hoteleri turizëm. Ajo që vëmë re ne si sektori i turizmit këtë vit mendojmë që do ndikojë shumë keq në rritjen e shpenzimeve, edhe rritja e karburantit, e naftës, e benzinës dhe sidomos e gazit, e cili është një artikull bazë në sektorin e turizmit, sepse zë një zë të rëndësishëm në shpenzimet, qoftë për ngrohtje, qoftë për gatim, për gazin. Kontratat e lidhura parashikojnë prurje të turistëve, kryesisht nga Gjermania dhe Suedia. Megjithatë, çdo gjë kushtozohet nga zhvillimi i moteshëm i ngjarjeve, shpreh kryetari i Shoqatës së Hotelerisë Turizmi Durrës. Kryesisht nga Gjermania dhe nga Suedia janë për momentin disa kontrata të bëra nga operatorët turistik. Por mendojmë që në vazhdim do ketë edhe prenotime të tjera, por duke pritur gjithmonë zhvillimin e ngjarjeve sepse ndikon sido që të jetë ndikon ky konflikt ndikon sepse pak a shumë e ka prek gjithë Europën, qoftë edhe psikologjikisht, qoftë edhe ekonomikisht, kështu që presim në vazhdim.